ndryshe. O çuna, hajde pra tani të fillojmë tani se do të presim tani sa të lëvizin ju. Hajde, sigurisht, sigurisht do të kryeministë do fillojmë sepse tani kemi dhe një personalitet jo vetëm të fushës së kinematografisë dhe të baletit shqiptar, por tashmë edhe të fushës televizive është një personalitet, Ilisha Qiri. Ilisha Qiri, brama. Edhe pa shërbim, mirë se erdhe. Aktor me fjalë kinematografi. Jo, pse thash në televizionit thash? Kinematografist. Po, në filmet çova. Dakor, dakor. Po, në film shkon. Jo, un kam duar të shkon. Pse kisha përshtypje që kisha thash televizioni? Televizioni është saktë. Atëherë, bëjmë të njëjtë se po thon gabim. Atëherë personalitet në televizion, por vetëm në fushën e cirkut, e koreografisë, dhe të kërcimit klasik dhe modern. Lirosia. Mirë vëlla, çfarë kam? Tani këtë vit ke qenë më shumë shqiptar se italian, sigurisht. Unë gjithmonë kam qenë shqiptar, me prani, me prani, sepse nga 2010 ai tutje unë Shqipërinë kam jetuar jashtëzakonisht shumë. Vërtet? Nuk më ke parë ti. S'kam parë unë, po. Ka parë tjerë, në kuptimin që sa kohë harxhon ti nga 2010 ai shumë, por sigurisht tani është më intensive, themi, gjithë gjëja, sepse edhe miqtë janë më të shumtë. Dhe fakti që jam këtu është se kam 2 miq më shumë sot. Po, sigurisht. Faleminderit shumë për pyetjen. Dhe super super gjë kur shkon dhe edhe koha të kalon nëpërmjet vendit tënd dhe vendit ku jeton. Është her pas here ti ndihesh më shumë italian në Shqipëri apo shqiptar në Itali? Ah, pyetje në shqiptarish. ndihem në të njëjtën dimension dhe të njëjtin themi rëndësi. Si ai që un jam, si ai që jetoj dhe përpiqem ti mbaj gjithmonë në balans të dyja këto gjëra, si vendit që më jep dhe si vendit ku kam lindur. Edhe sigurisht gjithmonë është besoj nga impinjimet tuaja Ilir, ti nuk more pjesë të dietën kur Zoti Rama priti gjithë bashkëmasit tan në sallën e pallatit sportit. Do doja të isha apo për shkak të impinjimeve? Do doja të isha jo vetëm aty, po kudo. Aty ku ka shqiptar. Edhe ku është Rama. Dhe ku Rama shkon. Është kryeministri. Është kryeministri i vendit tonë, është ai që na përfaqëson. U mendoj që është ai që na ka përfaqësuar më mirë në gjithë këtë themi post diktaturë. Atë do ta bëj video dhe do ta hedh në TikTok. Këtë që sa po thet ti. Ti bëj një njoftim sepse ka një mesazh. Këtë emision sot po dëgjon dhe Maria Di Filippi, sa për të jeni. Ah, okay. Sa Maria ka filluar të mësoj shqip. Megjithëse ky nuk është emisioni pjesë që kemi me thtuar, ne kemi quajtur rock politik. Ti besoj që e mban mend emisione famshëm të Celentanos rock politik ka bërë dikur. Ja kemi huazuar, më thënë, ja kemi vjedhur në tonë. Kështu që ne pasi bënde me kërcim apo pa kërcim? Pa kërcim. Pa kërcim. Dhe ju kërceni në karrige. Në karrige, po. Sa ke qenë i afektuar me politikën shqiptare këto vitet e fundit, as ka 2010 atë paktën që ti i edhe aktiv në Shqipëri? Nuk kam ndjekur atë që ka qenë Shqipëria dhe politika shqiptare deri në 2000-in. Deri në 2000-in. Pra, mbas 2007-ën përfshir. Edhe përfshir. Sepse ishte një turp të total të shikojë se ndodhte dhe e dhimbje mbi gjithën. Edhe nuk thashë do të jam shqiptar një herë. Dhe nuk e thoje dot, as nuk doje ta mendoje që ne si kom kishim arritur deri në atë pikë. Po sot është komplet ndryshe. Kurse nga 2010-a që thash unë e kam jetuar intensivisht Shqipërinë. E tutje e kam ndjekur politikën shumë nga afër, themi. Tani e morëm veç ti vlerëson më shumë gjithë as fumaturat e saj. Ramën, Berishën, Metën, Bashën, pa diskutim që kryeministri aktual është. Të rri pak te kryeministri para pak ditësh bën një rradh për të qenë. Është i rradh për të qenë për këtë Shqipëri. E njeh personalisht Ramën? E njeh, po. Ë, të ka ftuar në podcastin e ti? Jo, nuk më ka ftuar. Thjesht unë mendoj që njerëzit nuk duhet të ftohen ose të jenë të ftuar ose të thriten për të qenë, themi, të lidhur me njëri tjetrin. Ja, nga ana e kuptova, kuptova. Por doja të pyesje sepse para pak ditësh ai pati në podcastin e tij Alban Skënderajn, kështu që janë djem tan, po, patjetër djem tan që na kanë profesuar më së miri pra në Itali të paktën. Kështu që do doja të shikoj edhe ty tek Rama, prandaj po them.
Më isha pyetë kjo apo isha provim? Isha provim, dua ta shikoj Mirsa Qirin tek podcast i Ramës. Pse? Po sepse dua gjë të imagjino, erdhi tek ne mor, erdhi tek Rama, erdhi tek ne mor. Isha e pa Qirin sepse unë i them gjithmonë confidence, edhe pse nuk i njihemi nga afër, po i them Tiron si tem, sepse jemi Tiron sa 2 vjetër, kështu që un do bëj pak histori për shkak të një kohe shumë të largët ku ndoshta Liri në parkun Rinia ka kërcyer. Në parkun Rinia, në 1991 te bari, pra te bari. Jo, ja, ka qenë pjesë atyre grupeve 12 vazime pa një shtur. Jo, jo, kërcishim në mënyrë kështu. Po prandaj pra them, kjo lindi 12 vazime pa një shtur pasoi e asaj që ne bërim te parkun Rinia. Bravo, po thua. Sepse sfidat midis kërcimtarëve, midis trimve, midis sepse Grabocka juve jo vollit. E Grabocka. Klasi, klasi një mod natkoh, u bën që sapo kishte hyrë Shqipëria në demokraci. Dua të them një gjë, kanë qenë disa që unë i kam pas i admiroja nga larg për talentin që shfaqin në atë kohë kur donin të kërcenin në rap. Sapo kishte filluar tendenca dhe guximi që ti të kërceje një hap të huaj. Ashtu ishte hapi huaj. Hapi huaj. Hap revizionist, hap shovinist, po, hap burgu, po erdhi kapitalist. Erdhi policia në era aty apo jo? Ja, ta vinin për me kishte kaluar edhe periudha kur vinin grisin gjithë. Grisin gjithë apo. Kishin pra mirë që na kujtova këtë rrobë. S'kishte, ishin ekzistojnë ato shapkat. Jo se i mban mend që ishte ato shapë, po çem çem do të çem ato ato griseshin ana. Po dhe pastaj ne fillonin me dorë të. Po ndonjë nga ato që kërceti është bër balerina apo vetëm ti ishe ai edhe koreograf apo vetëm jo nëse se i mban mend apo s'mban mend asnjë. Po ka qenë Lira Vdyli. Lira Vdyli ka qenë po Lira Vdyli Kledi Kadiu. Ha ka qenë gjithta që si e kishte ajo gjithë tamam. Mulati jam ngjyrë shumë e bukur. Që ai më thotë që nuk jeton më. Gjorg Gazetja? Weda Inside. Ah, Weda, Weda, ah, Weda Inside. Si si. Po shumë shumë nga ai grup që kanë marrë pjesë. Pse ajo e brezësh Weda? Jo, e brezësh. Ai program 2-3 vjet diferencë kishim ne gjithë me njëri tjetrin. Jo, sa le ta them sepse më mirë taku mund ta them që mos të mburrë thiri, po me të vërtet grupi i balerinëve të asaj kohe të shkollës baletit që kishin marrë përsipër tregonin rinin modern të dyre kohëve, kështu që e vlerësoi dhe kujtohet më. Me guximi po. Që atëherë ke marrë ti këtë gjë që unë gjithjetër do bëj kur balet. Unë isha di tjetër, unë isha di tjetër, po duhet të nifemi me lirin dikur. Po ky kur hecën, hecën si balerinë, sepse unë vura e vere që modern e vura dhe tani në korridor i bën ja i bën këtë të hapme. Kujdes që asha do ta bëj asha asamble asamble. Asamble. Ja. U? Ash kjo? Po, dhe dje këmbesh. Po, që ishe kjo, po, që ishe kjo. Asamble dje nga asambli, e më dire. Për gjithë ju që ka që imblove. Për gjithë ju që nuk përna shikoni të për në gjoni, a disa bërin. Një gërshën version. Po, hapamble. Hapamble, nuk e di. Hapamble me vjallë hapi këmë. Nuk eksiston e shpiga unë tani. Hapamble. Po, mbyllamble. Mbyllamble, futamble. Futamble, mbyllamble. Nëzirambl. Shiko, ishe një asamble e një 55 vjeçar, ja? Pa asamble 55 vjeçar. Pa tjetër. Liro, aqja. Ti ke gjetë pjesë televizionit, ke bërë, po thuaj se që nga 12, kur ka filluar Dancing with the Stars? 2010 në Vision Plus, e? Po. Ka bërë 8 apo 9 edicione? 7. 7 edicione? 7 edicione. I teti ishte në top channel. I teti për mua ishte në top channel. Po. Aty ku nuk pata fanin të t'jap një pik mua, që s'po nuk pata fanin, nuk pata. Një pik. U hapën letra. Duhet ta dish që ka thënë atë fjalë që se ka thënë si tjetër që unë të paktën finale po dhe mund ta kishte fituar sipas Ilisha Qiri. Vërtet është. Dancing. Sepse ti ke një sex appeal. Sex appeal. Në të gërcisë. Sex appeal. Sa edhe një mashkull ti kur shikon ka një kështu, i bin flonët. What the fuck? Yeah, kërvisë mos u bë xhelos për mua. Atëherë pyetja ime është, ti ke qenë kaq vite në Itali, ke prekur televizionin italian, çfarë mendon për televizionin shqiptar tash ti, po dhe ndryshimin që nga 2010-ta deri tani? Ka shumë llum, ka dhe shumë cilësi. Ka shumë llum? Llum. Dhe cilësi. Dhe cilësi. Miguel, janë të dyja bashkë. Janë të dyja bashkë, është realiteti ynë ky që nuk kemi një lloj filtri. Themi filtri dhe nuk kemi një lloj menaxhimi në atë që është standardi i gjës. Sepse ne shkojmë si një elektrokardiogram, shkojmë nga maja më e poshtë tek ajo më e larta në një hapësirë kohore dhe në një kufizim si profesor shumë të vogël. Kuptimi ne si shtet kemi
gjërat më negative të kësaj bote dhe më pozitive. Dhe më pozitive të kësaj bote. Edhe televizioni te ne është njësoj, sepse tendencë tjetër. Po, nuk ka një vijë që ti poshtë asaj nuk duhet zbresësh. S'ka. Jo, këtu shkon sa duash. Del nga ti e poshtë nga poshtë. Të melet një sekond. Pra, kemi televizione shumë kualitative, kemi televizione që din të punojnë për të realizuar programe shumë cilësore. Shumë profesionale. Shumë profesionale, sepse unë e krahasoj me Mediasetin. Rain ka punuar disa herë, po Mediaset shumë. Dhe unë e di mënyrën që kur ti thret artistin, që kur ti shoqëron artistin, që kur ti artistit i vën në dispozicion mjetin për shkuar në punë. Nuk themi pasaj gjëra të tjera se si përgatitje. Që në nisje e deri në bitisje, ne kemi një rrjet televiziv që është Mediaset në Shqipëri. Dhe ndoshta në disa gjëra sfumatura të tjera akoma dhe më mirë. Dhe mirë. Akoma më mirë. Siç kemi pasaj dhe në krahasim me dancing që ke bërë në vizion, s'mund ta them, po edhe në krahasim ato që ke parë ti dancing i Top Channel si ka qenë? Atëherë, çdo gjë varet nga impenjimi që ti don të realizosh një gjë. Sepse ti mund të hedhësh dhe shumë para dhe nuk ke kapacitetin ta drejtosh gjën. Sigurisht dancing në vizion ka qenë jashtëzakonisht shumë original, sepse ta mbash një program televiziv 7 edicione nuk është e thjeshtë. Në fakt duhet të kesh një lloj përgatitje të lartë për t'i ofruar publikut çdo edicion një diçka të re. Edhe pse VIP-at në Shqipëri e di shumë mirë, vjen një moment që edhe mbarojnë. Dhe mbarojnë, s'ka, sa populli hyn. Skenari është ai. Unë për vete jam shumë i kënaqur që kam bërë këtë rrugtim dhe 7 vjet un kam qenë kryetar juri aty dhe kjo do të thotë që un kam ditur ta mbaj karrigen dhe postin që në kontekstin. Kurse edicioni i 8 për mua tek Topi, për mendimin kishte një ngjyrë komplet tjetër, temi nga ana e skenografisë, regjisë, prezantimit, është gjithë ajo që është fotografia që publiku shikon nëpërmjet një ekrani që ka në shtëpi, dhe ajo që percepton, gjëja e parë që i arrin është fotografia. Dhe kualiteti i dizajnit të pjatës, të asaj që ti po i servir. Kështu që thon kjo Dancing with the Stars Top Channel është do ketë edicion të të dy të ndin apo do ketë, ti do jesh kryetari juris. Dëgjoj, po pse nuk kemi keq juri të dy? Nuk kemi keq juri të dy. Do bëjmë xhelos shumë të tjerë, po. Ne kanë, unë nuk e di kush do ketë guximin kërcen askën. Me dal, duhet ta pyesi mirë. Mirë. Duhet ta pyesi mirë para se të thotë po. Ç'do rafi? Ke ndonjë këngë të preferuar që do ta dëgjosh sepse ne do të përshëndesim me një këngë dhe pastaj do themi të flasim pak edhe për Big Brotherin. Kënga ime e preferuar është kënga e vajzës time që ma ka dedikuar te Bigu, edhe që quhet Tutto va bene. E kam dëgjuar këtë. Edhe ajo për mua është himni i jetës time. Okej, vetëm për ty Ilir, edhe për gjithë ata që na ndjekin këto momente, se janë të shumtë, sidomos në trafikun, ne quajmë trafikantë gjithë shoferët në Shqipëri, quajmë trafikantë, se nga në Tiranë, sidomos erin trafik gjithkohës, me këngën e vajzës tënde dhe përshëndesim gjithë shqiptarët, kështu që do kthehemi vetëm pas pak për të folur për Big Brother. Shkon mirë çdo gjë. Shkon mirë çdo gjë. Tutto ok, tutto va bene. Tutto va bene. Tutto va bene. Çdo gjë është okay, çdo gjë është okay. Italistën ti ke? Sa buja, jam shumë i italist. Ai flet de vietnamit, ë, është. Vietnamis. Po vietnamis? Po, kam qenë me vietnamis dikur. Mbyllëm, mbyllëm. Ecmi na.